Arrestohet një tjetër dëshmitar për vrasjen e Pierin Xhuvanit në 2021-shin në Elbasan. Donald Zanes ju vun prangat me njëherë pas gjyqit të mërkurën. Sipas prokurorisë, Zanes dyshohet të ketë dhënë deklarime të rreme gjatë fazës së hetimeve. Të mërkurën ai ishte thirrur në gjykatën e Elbasanit për të dhënë dëshminë e tij. Me urdhër të organit të akuzës u arrestua. Nga hetimet ka rezultuar se Zanes është shok i ngushtë i Mehmet Grecës dhe ndodhej në të njëjtën makinë me të kur u ndalua nga struktura e mbrojtjes së votës, grupi ngritur nga Partia Demokratike, ku bën pjesë dhe i pandehuri Arbër Pavlekaj. Zani është dëshmitari i dytë që përfundon në pranga. Në 24 shkurt, u arrestua gjithashtu në sallën e gjyqit, Miles Kurti. Ky i fundit akuzohet se ka dhënë deklarata kontradiktore me synim pengimin e hetimeve nga gjykata. Pierin Xhuvani mbeti i vrarë më 21 prill të vitit 2021, pas një konflikti në lagjen 5 maj, shkaku bën dyshime se një person po shpërndante para për sigurimin e votave për Partinë Socialiste në zgjedhjet parlamentare. Kjo solli përplasjen me strukturën për mbrojtjen e votës nga Partia Demokratike, pjesë të cilës ishte edhe Arbër Pavlekaj.